Durrësi është qytet i çuditshëm. Për qindra vjet me radhë, bukurive dhe lavdisë të i kënduan vetëm të huajt, historian, geograf, filozof, poet, udhëtare burashteti. I vendosur buz Adriatikut, qyteti Port u bën nga fuqitë ekonomike të kohës në mesdhe. Ilirët Aulant ishin banorët e parë dhe të përhershëm të tij. Qyteti kozmopolit ishte kthyer në një destinacion joshës nga popullata e trevave përreth, si dhe nga bota mesdhetare. Ndërshekuj i lakmuar prej vendeve fqinj, qyteti u kthye edhe në teatr, betejash dhe pushtimesh. Natyra e vuri Durrësin disa herë përballë provës së tërmeteve të rënde shkatërues. Megjithatë, ai rrezatoi kulturë dhe histori. Që nga legjenda e themelimit me emrat Epidam e Dyrah, qyteti që prej kohësh trashëgon emrin Durrës, nuk është braktisur kurrë. Paratësit tanë kanë rindërtuar atë disa herë nga themelet. Në brigjet lindore të detit Adriatik, nga Vlora deri në Trieste, as një qytet tjetër, kaq i lashtë sa Durrësi 3000 vjeçar, nuk ka mundur të mbijetoj. Në fillimin e shekullit kaluar, Durrësakët dukeshin të pa interesuar për trashëgimin historike të qytetit të tyre. Lidhjet e vetme me të shkuarën e largët mbeteshin rënojat e torës dhe të mureve mesjetar. Gjithçka tjetër që dëshmonte për lashtësinë e këtij qyteti, flinte nën tokë. Vangel Toqi ishte 25 vjeç kur nisi rrugëtimin e tij pa shoq. I treti mes 5 fëmijëve, ai u lind në Elbasan, ndërsa pak më vonë familja e tij do të transferohej në Durrës. Ishte ende djalosh kur fiton trofet e para në sport. Në familjen Toqi ka ruajtur me xhelozi disa relike nga jeta e tij shkollore dhe studentore. Atlet mjaft i shkathët, por edhe i fuqishëm në ecjen mbi duar, medaljet i përkisin garave që zhvilloheshin në qytet. Vangel i ri njihej në Durrës edhe për pasionin e filmografisë dhe restaurimin e shiritave të kinemas. Kur mbaroi shkollën fillore, prindërit, Sotiri dhe Theodora, u kujdesen për arsimimin e tij në dy institucionet më të mira, në qytetësën e Durrësit dhe në liceun e Shkodrës. Në vitin 1921, ai ulet në auditorët e universitetit më të vjetër të botës, në Bolonjë, dhe nis studimet në degën e mjekësisë dhe të kirurgjisë. Të afërmit mendojnë se kjo zgjedhje lidhet me Angelinën, gjyshen e tij, që njihej si Njella, mamia që letësoj e dhimbjet e lindjes për djetra e djetra gratë të qytetit të Durrësit. Dy vjetë më vonë, për shkak të situatës dramatike nga lufta në Itali, ai rikthehet në atë dhe bashkë me studentët e tjerë shqiptarë. Për të siguruar mbjetesën e familjes, Vangel Toqi jep mësime në gjuhën frënge, si dhe leksione në stenografi për nxënësit e shkollës unike. Por,
Diçka tjetër kishte nisur ta linte pa gjumë, intelektualin që do të zgjonte nga gjumi mira objekte të lashtësisë në Durrës. Çfarë shtyu studentin dursak të braktiste rrugën që kishte nisur në fushën e mjekësisë? Dashuria për historinë e qytetit të tij, larkpamësia për pasurinë që fshihej nën tokë, me siguri. Por jo pak, edhe edukimi kulturor në Itali, vendi me një trashëgimi të madhe arkeologjike. Dhe ja se si e filloi. Vangjeli grumbulloi ndër familje dursake rreth 5000 libra, një minga të cilët i solli nga shtëpia e tij. Me 5000 libra, revista më 10 shtator 1945, në mes të gëzimit të pjesëmarrësve u bë inaugurimi i bibliotekës së parë qytetit. Si drejtori i parë i saj, krijoi katalog topografik, alfabetik, sistematik dhe krahinor. Bashkë me librat në mjediset e bibliotekës, ekspozojnë objekte arkeologjike të cilat Vangjel Toçi i gjeti në ulumtimet e kryera në nekropolin e qytetit nga Kodërvila në Porta Romana. Në vitin 1927, pionieri arkeologjisë në Durrës zbuloi mozaikun bardhezi me figura nga mitologjia detare. Nis një periudhë ethësh me kërkimesh. Kur themi Muzeu në Durrësit, nuk mund të shkëpusim nga figura e të ndjerit Vangjel Toçi, që ishte frymëzuesi, krijuesi dhe specialisti i parë që atje në Durrës, në bashkëpunim me të tjerët, shtonte muzeumin, zgjeronte muzeumin, dhe Muzeu i Durrësit u pasurua dita ditës pikërisht nga kjo punë këmbgulëse e Vangjel Toçit. Vangjeli, pa diskutim që është themelusi i arkeologjisë dursake, a i ngriti me duart e ti, me mundin e ti, arkeologjinë në Durrës, dhe nga vitin vit, dora dorazi, a i e qoj arkeologjinë e Durrësit në nivele shumë të larta. Ndryshe nga të gjithë drejtuesit e muzeve në shkallë vendi, ai që herët kuptoi se këtij qyteti i duhej patjetër një institucion muzeor. Fal kujdesit të drejtorit, personeli i muzeut plotësohet me arkeolog të rinj, restaurues, skicograf, udhërrëfyes dhe punonjës të ekspeditave. Në grup përfshihet edhe Ilia Toçi, i cili u magjeps nga pasioni vllajit të madh për nën tokën muze dhe ju bashkua aventurës së mrekullueshme të Vangjelit. Në vitin 1968, Vangjeli ngre galerinë e arteve dhe e vë nën administrimin e Muzeut Arkeologjik. Me ndihmesën e tij ngrihet Muzeu i Luftës dhe disa muze historik në Kavaj, Shijak, Rogozhin dhe në shumë fshatra të rrethit. Fondi prej 440 objektesh që kishte grumbulluar në vite, u bë baza e Muzeut Etnografik të rrethit të Durrësit, i cili me nismën e Vangjel Toçit krijohet në shtëpin karakteristiket në Kavaj. Muzeu Etnografik Kavajës e shpallur muze në vitin 1973, atëherë dhe ka marrë statusin, falë dhe profesorit të shquar dursak Vangjel Toçit, i cili ka këmbgulur për të bërë muze në këtë qytet, gjithashtu dhe për dhuruar një arsenal shumë të çmuar. Vangjeli ishte njëri që e deshe qytetit, e deshe shumë, bashkëpunon të shumë, por dhe lufton të shumë. Pra, krasa saj që ishte një mercenat për arti, për kulturë, Vangjeli ishte gardiani në tokës Durrësit. Pra ka qenë ndër ato që kanë ngulur kam që toka, në toka Durrësit ishte me ligjë tokë muze. Vangjel Toçi po përgatitej për zbulimet e mëdha. Ishin vitet 1960, qendra e sot me qytetit ishte bërë teatri i kërkimeve të tij. Ai ndjek me kujdes të dhënat e dy arkeologëve austriak, të cilët kishin mbritur në Durrës si ushtarak gjatë luftës së parë botërore. Në bodrumin e një banese në lagjen 11,
arkeologu Dursak u tregon bashkëqytetarve portretin 2300 vjeçar me guralet shumë ngjyrësh që tashmë njihet në botën shkencore si mozaiku me emrin Bukuroshja e Dursit. Tabloja e mrekullueshme vazhdon të mbajë të njëjtin emër, edhe tani që i jep nur sallës prezantuese të Muzeut Historik Kombëtar në kryeqytet. Në vitin 1960, projekti për ndërtimin e teatrit të ri Aleksandër Mojsiu ndryshoi krejtësisht, kur Vangel Toçi, drejtuesi i muzeut, zbulon termat e periudës romake. Në punimet për ndërtimin e teatrit të ri, që do të ngrihet në qendër qytetit, punëtorët hasën në objekte arkeologjike. U vërtetua se këtu në shekujt e parë të erës sonë ishin banjet publike me një sistem përsosur për ngrohje dhe kanalizime. Falë këmbgulljes së Vangel Toçit, qyteti Durrësit fitoi bashkë me institucionin e ri të kulturës edhe monumentin 1900 vjeçar. Shumica e të dashësve nuk e dinë që skena dhe salla e teatrit aktual janë ngritur mbi kolonat e betonit, duke mundësuar njëkohësisht edhe vizitat në termat e ndërtuara në shekullin e parë dhe të dytë të erës sonë. Vangel Toçi publikon zbulimet e para, të cilat sipas bashkëpunëtorëve të tij janë sinteza të mirëfillta shkencore. Produkti shkencor i Vangel Toçit duket sikur është i kufizuar, po ato pak artikuj që ai ka vënë në qarkullim, siç janë bishkimet antike greke dhe romake nga nekropoli i Tiranës, onomastika i lire në Dyra, ose dhe vetë artikulli pra amfiteatrin, këta janë më shumë sinteza se sa janë artikuj përshkrimore, janë të një rëndësi e veçantë dhe janë të citushëm edhe sot. Dhe kur janë publikuar, për këto artikuj kanë folur me konsiderata të larta shkencore, shkencëtarë të mëdhej të kohës. Të huajt kthejnë kokën nga Durrësi, dhe i referojnë gjetjeve dhe studimeve të mjeshtrit të zbulimeve. Kolegët nga Tirana ndjekin me shumë interes punën e tij. Studiues, historian, arkeolog dhe shkencëtar nga vende të ndryshme të Evropës vizitojnë gjithnjë më tepër qytetin e lashtë. Doja që të ndaja me ju për shembull emocionin që përjetova kur lexova njërën nga letrat ku përshkruhen kujtimet e një studiuesi francez i cili ka vizituar Durrësin në tetor të vitit 1971. Kam ruajtur një kujtim të çmueshëm nga paraqitja magjistrale që ju patët mirësinë të më bëni dhe nga zbulimet e tempullit të Artemidës dhe të amfiteatrit pa harruar termat. Ju falenderoj me gjithë zemër. Mbeta shumë i prekur nga besimi juaj dhe e di që më treguat thesare të rezervuara, që është një gjë e rrallë. Faleminderit akoma një mijë herë. Vangel Toçi nuk ishte përfunduar studimet e larta për arkeologji, por konsiderohej si një nga personalitetet e kësaj fushë në shkallë vendi. Bashkëqytetarët e thërrisin me respekt profesori. Me sinjalizimet e tyre për objekte të tjerë, Dursakët bëjnë bashkëpunëtorët më të mirë të njerëzit që brenda pak vitesh ka sjellë në sytë e vizitorëve monumentet më të rëndësishme të antikitetit. Shkencëtar vizionar, ai jetë për të parë në Shqipëri bazat për arkeologjinë nujore. Në mungesë literaturës shkencore, profesor Toçi arton një program kërkimor, thuaj se në të njëjtën periudhë me specialistët më të shquar europian të kësaj fushe. Profesor Vangeli në mes të viteve 70 hedhi den dhe formulon një platformë për ngritjen e sektorit të arkeologjisë në nujore. Pra është institucioni i parë në Shqipëri, Muzeu Arkeologjik i Durrësit, i cili vendos të krijojë një sektor të arkeologjisë në nujore. Ai e shikonte që ishte natyrshme
një lidhje e kërkimeve dhe rezultateve nga arkeologjia e tokës me ato të detit. Mjaft energjik dhe i vendosur në punën e tij, i kudo ndodhur, e njëkohësisht tepër i vëmendshëm me të gjithë, me soburi me partesyn karakteristike, në duart e të cilit kalonin pasuri antike me vlerat pa llogaritshme, ishte drejtori që shkonte vinte nga puna me biçikletë. Sektori i arkeologjisë në New York në drejtimin e profesor Vangelit është krijuar në pranverën e vitit 1975. Kanë ardhur të gjitha pajisjet të marra nga rezerva e shtetit me kërkesën e tij. Larkpamësia e profesor Vangelit ishte se ai e kuptonte rëndësinë e potencialit arkeologjik në gjuhën e Durrësit, që nuk ishte i shtrirë vetëm në thellësi të vogla apo afër Bregdetit. Ai e shikonte gjithë gjuhën si një potencial dhe duke ditur dhe kapacitetet e kohës, e shikonte shumë të vështirë që Shqipëria në atë kohë kishte mjetet e veta kërkuese për thellësi të mëdha, që ishin të vështira dhe për shtete shumë të fuqishme ekonomikisht se Shqipëria. Janë disa takime që organizon në ndërmarrjen e peshkimit në ato vite, ku vendos kontakte me kapitenët e anijeve, kërkon t'i ndërgjegjësoj dhe besoj që i ndërgjegjësoj ata, pasi ka material arkeologjik të sjell nga anijet e peshkimit. Vangel Toçi krijoi familjen e tij të vogël dhe ju përkushtua saj një lloj si punës. Zgjodhi për shoqe jetë një nga vajzat e bibliotekës, Roxanin, nga familja e njohur e Drizave në Durrës. Fëmijët e tij, Dorina dhe Plarenti, u rritën mes monumenteve të ekspozuar në lulishtet dhe portikët e Muzeut Arkeologjik, një nga vendet më të hishëm të qytetit bregdetar. Ishin vitet më të frutshëm në veprimtarinë e Vangel Toçit. Mama tregon të gjithmonë që si jam njoftur me babën, do të thonë ka qenë lidhja e punës, më dhan mora letrën për punë, edhe u vendosa në bibliotekë. Ajo ka qenë pika e parë që, do të thonë, aty u bë prezantimi. Do të thonë baba u tregu shumë i gatshëm, edhe e ka ndihmuar shumë si duhet punohesh në bibliotekë. Kjo lidhje vazhdoi edhe kur babi iku nga biblioteka, edhe lidhja ka qenë çike gjatë, por nuk merrte dot vendim, thoshte mama se ishte gjithmonë i përkushtuar tek puna. Ishte shumë i lidhur mas nesh. Edhe unë për gjitha shumë, kam qenë shumë i lidhur me papin. Ka një zbulim në karrierën e arkeologut Vangel Toçi, që do të mjaftonte për t'i dhënë një lavdit të përjetshme. Amfiteatri antik. Si shkrua një kolegit nga Franca, zbulimi është një mrekulli që i detyrohet erudicionit, po ashtu edhe një instinkti të sigurt, një veti e parashikimit të pikës së zbulimit. I vetëm përballë kolegëve dyshues për vlerat e vërteta të objektit që fshihej nën tokë, profesori nuk pati frikë ta vënë në provë reputacionin e tij edhe përballë pushtetit të kohës. Ai po zbulonte monumentin më të madh arkeologjik në shkallë vendi, pas vizitave dhe bisedave të panumërta me familjet e lagjes Skala. Banesat në faqen e kodrës dukej sikur ishin ndërtuar mbi labirinte pa fund, që u kthyen në legjenda urbane, ku nuk mungonin shpendët që zhdukeshin nga oboret, apo pemët frutore që nga mbrëmja në mëngjes humbisnin sikur të mos kishin qenë kurrë. Shlimani e zbuloi Trojën në një territor bosh, dhe duke u mbështetur në Iliadën e famshme të Homerit, Vangel Toçi kishte në dorë vetëm një paragraf të shkruar shumë vonë nga Marin Barleti, për t'i bindur autoritetet shtetërore që të transferonin 50 familje dhe të rafshonin 33 shtëpi. Fjalë goje. Unë besoj që nuk do ishte egzagerim qofse do quanim Durrësin në Romën e Shqipërisë dhe këtu ku jemi, këtë amfiteatër ta quanim Koloseumin e tij. Ishte viti 1966. I ndërtuar thuajse njëkohësisht me Koloseun e Romës, 19 shekuj më vonë, dhjetra punëtor po largonin qindra tonelata dhera për të ndriçuar madhështinë e amfiteatrit në formë elipsi me gjatësi 127 metra dhe gjerësi 103 metra. E bashkë me të, edhe kishëza e vogël bizantine, kapela,
me mozaikun e vetë moral në vendin tonë. Ja si i kujton të ato ditë, zbuluesi Vangjel Toçi. Nuk ishte asnjë të dhënë deri në atë kohë se këtu gjindesh një amfiteatër. Asnjë të dhënë, absolutisht. Kjo që një emërtim që i dhëmë ne mësën e mazbulimit, ishte një punë e madhe, natyrisht, se s'dije se sa që do dalë, a që te për shëdurarë, si do shkoj puna. Po, me vullnet madhe, me pasion, arritëm të nëzirim ambjentet e para të amfiteatër. Është i pari pikërisht Vangjel Toçi që tha se këtu kemi rënë në gjurmët e amfiteatrit të Durrësit. Në fillim pati një diskutim edhe erdhen edhe komisione për të vlerësuar nëse është i tillë apo jo. Pati mendime edhe që nuk është amfiteatër, por mund të jenë edhe katakombet e Durrësit, sikundër kemi katakombet në Rom, por ai që në fillim përcaktoi qartë dhe kur dolën pastaj pjesë të shkallarës, pati investime të mëdha nga qeveria atëhershme shqiptare. Në vitet intensive të gërmimit të tij ai ka pasur deri në 120 punëtor dhe specialist. Është gërmimi më i vështirë që është bërë në territorin shqiptar në thellësi mbi 10 metra dhe ai e përballoi me sukses. Vangjel Toçi ishte arkeolog, po ishte militant i arkeologjisë, tym në energjisë që ka përdorur veçanërisht për zbulimin e amfiteatrit. Duhet mendojmë që ishte një lagje e tërë e Durrësit, që u lëviz, ato kushte kur strehimi ishte problematik, dhe lufta i ka bërë për të hequr godinat, për të mos lejuar ndërtimet të reja në teritor, veçanërisht kur u ndërtua dhe teatri që ishte era parë që një godin ngrihemi monumentet, duke gjetur një zgjidhje për atë kohë unike dhe novatore. Nga themelimi i bibliotekës në vitin 1945, lista e kontributeve të drejtorit Toçi për qytetin e Durrësit ishte mjaft e gjatë. Por, jo vetëm kaq, në moshën 50 vjeçare, Vangjel Toçi nisi studimin e objekteve që ka zbuluar në vite. Ai tregoi botës se ndërmi vjeçar, ilirët kanë qenë çdo ditë banorët e hershëm në Dyrahun, Epidam, që nga themelimi i qytetit e deri në formimin e arbërit. Zbulimi dhe e studimi i shtyllëzave me 300 emra ilirë në qytet nuk ishte vetëm një kontribut shkencori pa shoq, a ishte një akt patriotizmi pa kufi. Autorët antikë vazhdimisht kanë theksuar faktin Dyrau Helen, Dyrau Romak, dhe asnjëherë nuk kanë nxjerrë në pa elementin e lirë. Madje kanë shtruar edhe problemin ku janë ilirët. Me zbulimet e Vangjel Toçit, me evidentimin prej tij të rreth 300 emrave ilirë, ai i tha botës shkencore se ja ku janë ilirët në Durrës. Fëmijët e sapo lindur në mbarvendin fillojnë të mbajnë emrat e këshilluar nga profesori: Anula, Benet, Epikat, Zajmina, Plator, Lajdi, Bato, Kletia, Dasaret, Dardan, Surilla, Klebeta, Genti e plot të tjerë. Ai kishte projektuar parkun arkeologjik të qytetit, i cili do të niste nga kulla rrethore e sistemit të fortifikimit, e ashtu quajtura kulla veneciane, dhe do të kulmonte, do të përfundonte atje ku sot ndodhet Muzeu Arkeologjik i Ri i Durrësit. Që s'ishte gjë tjetër veç se një monumentalizim i figurave historike, i hyjnive, të cilat ne i njohim qoftë përmes zbulimeve historike, qoftë përmes zbulimeve arkeologjike. Gjatë tre dekadave, Vangjel Toçi kombinoi në mënyrë perfekte punën e arkeologut me atë të zyrtarit. Zbuluesin nuk e kishte penguar as pak mungesa e diplomës universitare në fushën e arkeologjisë, që të fitonte titullin e merituar bashkëpunëtor i vjetër shkencor. Ai kishte krijuar lidhje me 10 institucione dhe arkeolog në përbot, të cilët admironin haptas veprimtarinë e tij zbuluese dhe shkencore. Megjithse nuk paraqitej dot në të gjitha konferencat ku ftohej, për shkaqje të izolimit që kalonte vendi ynë, kumtesat e profesor Toçit priteshin me entuziazëm nga kolegët e tij të huaj. Durrësi po fliste me zë të lartë përballë botës së qytetëruar, falë Vangjel Toçit, dhe puna e tij fitoi
mbështetjen e liderëve komunist të kohës. Qyteti 3000 vjeçar posiguronte kështu fonde për ekspedita të tjera arkeologjike. Nën tokë e qytetit ishte shpallur muze. Askush nuk mund të ndërtonte mbi zonën qendrore të tij pa leje nga institucioni, pa leje nga Vangel Toçi. Ai rikthehet në zyrë për të projektuar të ardhmen e arkeologjisë për qytetin turistik, muzeun e ri dhe parkun arkeologjik. Kushtrohet problemi i ndërtimeve në Durrës, 2 kate, 4 kate, 6 kate, ishte mbrojtë, sidomos ke zona A, zona kryesore, ndërtime jo më shumë të 2 kate. Dhe logika aty ishte tjilë, në rrasë se dhe vikohet për ngërmime arkeologike, të 2 kate, dhe më thane e ishte vikohet. Si çfarë vizionari ishte ky? Vangjeli ishte për të bërë një park, një muze të hapur, plus muzeun tjetër arkeologjik që është sot. Kjo ide e tij u aprovua si park dhe më herë në vitin 2004 mas demokracisë, ky projekt i thjesht i Vangjelit pengoi që mos bëshën ndërtime. Mjeshtri i zbulimeve po i drejtoi moshës së pensionit, por askush nuk mendonte se kishte ardhur koha për një ndarje me muzeun. Arkeologu i shquar që kishte si perëndi vetëm punën, vazhdonte me të njëjtin ritëm. I njohur si një nga njerëzit më të nderuar të Durrësit, Vangjel Toçi kishte vetëm një armik, Cmirën profesionale ndaj tij. Por ai mund të sulmoi lehtësisht edhe për shkak të biografisë. Natën e fundit të vitit 1946, i vëllai 22 vjeçar Mark Toçi dhe moshatari i tij Skënder Çela ishin pushkatuar pa gjyq në Pogradec nga dora e krerëve të regjimit komunist. Pas disa dekadave me kontribut të pamat për kulturën historike të qytetit, në vitin 1982, themeluesi dhe i drejtori i muzeut arkeologjik Vangjel Toçi nxirret në pension në dhunshëm, duke shfrytzuar edhe ignorancën e ndonjë drejtuesi lokal. Nuk ka qenë lehtë për të dhe familjen e tij. Ne kemi qenë bashkë me motrën në vit parë të gjimnazit. Babai jon fakt nuk ka pas shumë dëshirë të shprehet për çështjet e veta personale të punës, gjëra që lidhen ngushtë me punën e tij. Sigurisht ato gjëra që ndonin dhe mendimet do t'i ndante më shumë me bashkëshorten dhe me të vllajin, i cili ishte bashkëpunëtori i tij më i ngushtë në gjitha punët që ai ka bërë. Në gjitha zbulimet. Megjithatë, mund të thuaj se diçka ndryshoi më një herë. Babai, domethënë, ka pasur një jetë rregullt për shkak të punës aktive që bënte gjatë gjithë kohës. Si më thanë, nga detyrimi që kishte nga pasioni i vet për të shkuar në muze herët për të qenë pranishëm në çdo aktivitet, në çdo mjedis, në çdo punë ku bëhej, atje edhe jashtë muzeut, pati si më pati një detyrim tani për të mos shkuar më. Vangjel Toçi nuk fajsoj askënd për mohimin që u bë punës së tij. Në stacionet e shëtitjeve ditore nuk bënte më pjesë muzeu arkeologjik, të cilin e themeloi dhe drejtoi për 31 vite me radhë. Emri i tij nuk figuron as në librin e vetëm që u publikua për monumentin e zbuluar nga ai, Amfiteatri i Durrësit. Tashmë Vangjel Toçi kishte mësuar se nuk mund të ishte profet në vendin e tij. Qytetar fisnik i një qytetit lashtë, ai i u kthye tavolinës së punës në shtëpi. Një sërveprash fillojnë të marrin formë, mes të cilave më rëndësishmi bëhet laboratori i onomastikës, nisur vite më parë me zbulimin e emrave e lirë, e bashkë me të edhe kalimin në leksikun e gjuhës shqipe. Në dosjen e papërfunduar për shkak të sëmundjes disa vjeçare që i mori jetën, numërohen rreth 20.000 faqe të shkruara. Falë punës e palohë që ka bërë Vangjel Toçi dhe gjatë gjithë periudës e ti që ka qenë në krye të këti institucioni, ne vazhdojmë në gjurmët e ti të qenë për para punën dhe evidentimin sa më mirë të gjitha tyre gjetjeve të cilët i kanë bërë ndër vite Vangjel Toçi së bashkë me kolegët e ti. Ne tashmë jemi muze kombëtar, duke qenë muze kombëtar, vlera dhe mënyra organizimit kanë ndryshuar.
Qyteti Durrësit i rikthen syt drejt Vangjel Toçit në vitet 1990. I shpallur dyherë laureat i çmimit Republikës në kohën e zbulimeve të mëdha, tashmë presidenti i vendit e nderon me urdhrin Naim Frashëri dhe titullin mjeshtër i madh i punës. Fondacioni Tora e përzgjedh profesor Vangjelin si intelektualin e parë në Durrës që meriton këtë çmim. Pushteti vendor bën përpjekje zyrtare pa sukses që muzeu arkeologjik të themeluar prej tij të jepet emri Vangjel Toçi. Nisma e fundit për ta shpallur 2020-ën, vit kombëtar i arkeologjisë Vangjel Toçi, i përket 100 vjetorit të lindjes së mjeshtrit. Dhe në qofë se do të shtronim, a duhet i vihet një emër muzeut të Durrësit. Mendoj se i vetmi emër dhe që e meriton këtë është emër i Vangjel Toçit dhe këtë do të ishe një nisëm e mirë për të rikujtuar bërës atyre që jetojnë sot dhe nesër, punën e madhe që ka bërë ky studiues, punën e madhe që kanë bërë dhe të tjerët bashkë me të dhe mbas ti. Unë vulkan dhe është domosdoshmëri e mërimi i këti muzeut me emrin e Vangjel Toçit. Edhe pse është muze kombëtar, ai Vangjeli nuk i përket vetëm Durrësit, po i përket edhe Shqipërisë. Ne si bashkëpunëtor të ti, kishim dëshirë të madhe që me rastin e këti përvjetorit muzeu arkeologjik i Durrësit, që është funde krye krijimi ti, të mbante emrin e Vangjel Toçit, si që mbajnë edhe shumë muze të tjera në vëndet nërishme të Balkanit dhe të Europës, në një kënd shumë të rëndësishëm të muzeut, të ishte dhe këndi i Vangjel Toçit me gjithë historin e krijimit të arkeologjisë në Durrës. Po, e vërtet, ka kaluar shumë kohë që nga zbulimi profesor Toçit i kësaj perle në fakt, pasuri kombëtare, jo vetëm e Durrësit, është pasuri e gjithë shqiptarve, por ajo ndoshta që do të jepte më tepër vlerë dhe të cilën e kemi folur dhe me ekspertë ndryshëm, është përgatitja e dosjes për UNESCO, ka qenë tentativë që amfiteatri të ishte një nga pasuritë në UNESCO dhe ato hapat që po ndërmarrim tani kanë në fokus dhe finalizimin e kësaj dosje dhe për ta paraqitur atë brenda vitit tjetër në UNESCO. Mendoj që kjo do ishte ndoshta një simbolik shumë më e bukur se sa thjesht shpallja e një viti. Lajmi për dosjen e amfiteatrit në UNESCO do t'a kishte gëzuar profesor Vangjelin më shumë se sa nderimet ndaj vetë atij. Në fund të fundit, a nuk ishte bërë të njëjtën gjë edhe vetë ai në kohët e vet izolimit të madh të Shqipërisë? A nuk ishte përpjekur Vangjel Toçi që vendi ynë të njëjë nëpër botë përmes historisë dhe trashëgimisë kulturore? Sa të jeni ju në Durrës, arkeologjia është në duar të sigurta, i shkruan te kolegu rus Blavatski në vitin 1959. Ju jeni një hero, shkruante arkeologu italian Mustilli, pasi ka parë mozaikun Bukuroshja e Durrësit. Çfarë thesari është fshehur në 5 metra thellësi? Roger Lecoq nga Parisi shkruan. Në planin europian vepra juaj është unike, të cilës ja keni dalë në krye vetëm me vullnet, besim dhe këmbëngulje. Bravo. Do t'isha te për i lumtur të ndihmoja për ulësisht dhe përsa do pak qoftë të në ndërmarjen e mrekullueshme që ju po kryeni më së miri për lavdin e Shqipërisë. Punimet e profesor Toçit citojnë apo referohen mbi 170 erë nga studiues të huaj dhe vendas, mes të cilve Louis Robert, Alain Ducellier, Carlo De Simone, Enzo Gatti, Franke, Zaharia Magnani, Foldes Gjorgu, Blavatski, Lecoq, Lajos, Pierre Caban, Vulpe e të tjerë. Emri Vangjel Toçit filloi të harrojë përsëri në Durrës, atëherë kur mjaft monumente arkeologjik u dëmtuan në rënd apo u varrosën përfundimisht nën tokë nga pesha e betonit dhe e hekurit. Nëse shtrojmë një pyetje, ka qenë konservator profesor Vangjeli, unë them që po. Për arsye se kishte një xhelozi të madhe për qytetin. Ai i konceptonte që institucionet më të rëndësishme të arkeologjisë të ishin në Durrës. Ai shikonte Durrësin si një kryeqytet i arkeologjisë. Kjo është merit e madhe e tij. Unë mendoj që ka qenë një nga bijtë e denjë të qytetit.
është koha dhe të vlerësojmë figura tilla, që në kundërshtim me tendencat e kohës, kanë kundërshtuar shkatrimin e monumentit, duke ditur që këto monumente janë pjesë e së ardhmes, jo pjesë vetëm e së shkurës Durrësit. Ne, bashkëqytetarët e tij, por edhe vizitorët e turistët nga i gjithë globit të cilët nuk e kanë njohur, e takojmë Vangjel Toçin kudo nëpër Durrës, kur shëtisim në Bregdet e gjejmë kolonat që kanë mbetur në parkun e parë arkeologjik dhe në muzeun e ideuar prej tij. E prekim në mburojat e gladiatorve që ai porositi për hyrjen e amfiteatrit të sapo zbuluar. Profesorin e shohim të përkullur mbi bukuroshen e Durrësit, nusen nga qyteti bregdetar, që tani hijeshon Tiranën. E gjim si kumbarin e qindra fëmijëve me emra e lirë të zbuluar prej tij. Bashkëpunëtorin e vjetër shkencor e admirojmë mes kolonave 12 metra poshtë skenës së teatrit Aleksandër Mojsiu, teksa ndjek nga termat 2000 vjeçar lojën e artistëve të shekullit të ri. Edhe 21 vjet pasi ka ndruar jetë, mjeshtri Vangjel Toçi nuk jep asnjë leksion historie për bashkëqytetarët e tij. Ai thjesht i merr ata për dorë dhe pasi kalon në heshtje sheshin Liria, i drejtohet shkallarëve të amfiteatrit, monumentit më të madh të lashtësisë të zbuluar në Shqipëri. Vangjel Toçi, një nga simbolet më ndriçuese të shekullit kaluar në qytetin ton 3000 vjeçar, nuk bën zhurmë. Vepra e tij, përkundrazi, kumbon. Në 100 vjetorin e lindjes së tij, Durrësi ka nevojë më tepër se kur për emrin e Vangjel Toçit, profesorit që e zgjoi nga gjumi thesarin e trashëgimisë së panjohur të nëntokës së qytetit.